Shumë të këqija njeriu t'i vinë momentet e mërzisë. Se nuk logjikon. Dikujt për shembull siç tham mundet ta godasësh edhe mund ta çosh edhe deri të humbi jetën, Zoti na ruaj. Ose dikush tjetër ndan familjen, dikush tjetër lëndon zemrat, dikush Allahu na ruaj ka vrarë edhe veten, moment mërzitje ose moment që ju ka prej shpresa, edhe ka menuar se ju kanë mbyll dyrët, edhe ka kalu domethënë njeriu subhanallahu, ka hëngër goditje, edhe i ka bë vetes si dëm shumë të madh. Sikur mos mjaftonin të gjitha këto dëme që tham neve, ne e dim shumë mirë se mërzitja ose hidrimi i tepërt shkakton edhe sëmundje fizike, fillojnë problemet me zemrën, fillojnë me stomakun, fillojnë me diabetin, fillojnë probleme me tensionin. Të gjitha këto prandaj dhe feja jonë neve na thot, mos u hidro dhe mos u mërzit, mundohu që ta qetësosh veten tënde si besimtar i mirë, mundohu ta lashgosh hidrimin sa më shumë nga jeta jote, mos jetë pjesë e jetës tënde. A ka ilaç për mërzin edhe për hidrimin? Patjetër që ka. S'bëhet fjalë. Patjetër që ka. Kjo është feja e bukur edhe feja e teksteve të qarta, edhe porosive të mençura që neve ne tregon Allahu xhaleshanu nëpërmjet librit të tij, shpalljes hyjnore, por edhe nëpërmjet profetit të tij alayhi salatu wassalam.